Au, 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 au. Ce doi? A fost për qenë hoteli, Lakeside Hotel. Ja, po, besë vend matë mirë asë që pas në po. Që edhe këne, i krejt. A mera i jytë është kja? Jo, doj është një miku tim. A i ka investu dhe ka bërë njënin prej hotelje matë mirë atë që kemë. A, s'pa matë mirë në Kosovë? Jo, po pashe jetë. Jo, thash kishe është i jyti, thash e ti se lenë pa më bon shehë mu. O, Maruva! A mirë doj atë gjithë mirë ka njëllë. Edhe ka që gjithë me punon punëtur. U marova vi strazhor, thashe bili që tu bashkë vend për mund të kumë. Doj, kur si dijet, pa diçka, na të kem doj për qefi, kem vendos një drekt mirë për ty, a? Bon, po, po. Pasha zutën me ditë, sa ju dënë doj e juve, ju një herë njovë ka i drekt ma qitëni. Hajde doj, hajde se. Hajde se. Ga, që është pregaditin. Po. Mo dhe tërë mos më shishë murë që. Ja, ja. Besnik! Besnik, qëshje si e? E mirë, qëshje, Besnik, jo me lodhesh. Asta e bdorën, asë. Ta dalë heqere e burë, se s'ke me orë me zërë. Burë, se s'ke me orë me të vrë. A je mirë. A je mirë. Qka po do një të tu, a? Ka ta se ti këna pru të pare, ti këna orë me full si njerëzë, pa ka dalë. Ka ta se në nejtu në fjallë, erdo me ti pru pare të... Tash edhe tjera të kryen, e gjdo sen, ka dalë, dhe ty pëm nalë. Kur hy pëm nalë, e shohëm krej dy janë. Së pëm marakti. Fjolla burë. Fjolla fjollë. A jemi? A i një koritë me dikona, jo. Kush? Ja, zëtë. Vesh, na vesh vanojmë se kur nuk pështoj. Goni. Jo, na... Qysh, vesh pak. Qysh nuk për ju vje marra a gronë ty dhe naimit. A di mërë që farmpozitëm keni qitë me sokollin e me zhonin, ha? Ha? A di mërë që faqen e zezë ma keni qitë. A di mërë që buri lidhet për fjale. Buri dhët me pas besë. Unë e besojnë zëtë, nuk jam sikur ju i ligë. Ju i një t'ligë, burra t'ligë. Ja pera i një dytë. Ka dalë marë se burra i nga qërë të... Qërë qërë këtë fjale? Qërë dhëve me në thonë kështu dhe Besnik? Po, ha? E unë me marë burë që t'juve për më përzu një sokolli si qëna ditë. Po, ha, dhe vlasë... Ti lojmë që kena prudhë dhe... Ti kena prudhë dhe pare, më së bëmë marak se nëjë... Ka dalë, ta t'i jopë një 5.000 5.000 euro i kena shtu t'i dhome, pe i kofë. 5.000 jep një, a? Pe i kofë. 1.000.000 me 5.000, 1.000.000 e 200.000 me 5.000 kini agju, 700 hava, une me 5.000 euro. Spidje marre. Marre dhe dhome. Pa e dhome. Ka dalë, a Besnik? Ka dalë, bre burë, se t'i dhome, na. Më një vështi ka dhe diçka dhe. Falj. Une nuk jem nga persi, jo. Po? Me mu nuk ka her ashtu, her kështu. Une kur e thom një fjall, une fjallës tem i shkoj derin full. Kur thom po. Më shtitë më botë hërë para sokonit e gjonit. 500.000, 700.000. Unë jëmë së burë i liqës, jo. Nuk jëmë burë i liqës, jo, ljapera. Ljapera. Sko të unë e hera shtu, herë këtu. Që që jemë të fjallë? Që që pëtë një? Që pëtë një? 5.000 euro përë. Pojnë të këna pru, që ku i kena? Ti, pjek përë të këni pru. 5.000 euro përë të bëjë gjithë. Na pru 5.000 euro. Puh, zot ju marroft. O t'ju shalë shpilën njëherë pa ju mytë dyve s'ka me donë! La pera! Okej, për që të punë, të eshte më taku me ty puna që ti djallit visarit. Na e kim përgatit këtë planet për që të objekt, besoj si mërën dy jave, mujna me fillu me ndërtu pa problem. Okej. Po, s'po dit ashtë për që ti pak pozit palak mushve si dhënë, nuk e njofën mirë ata, në ty ka fitu besimin, ishala është përgjys te i sakta, bedin me pagesa, me gjana, po a mund garantën të ti shka, s'ka mund njofën. Shiko, Gjon, unë ata njofë mirë, edhe përderi sa e kam pru me investu në Kosovë, edhe jëmë orientu të ti se thash njerë na kena bo një objekt bashkë, edhe të kam pa që je serios, edhe je me punime kam qenë shumë i knaqëm. A i donë me ndërtu hala objekte matë mëdhaja, po e ka frigen të kuptohet në Kosovë, si është për momentin, kanë digju se si shkojnë rjedhat, do me bo njerë një objekt 1.200.000 euro, kështu diçka. Po, dhe që tuj. Edhe, që me thonë, pastaj e do, si datë i kna që taj me ty, donë me bo hala punime matë mëdhaja, me shumë apak matë mëdhaja, po unë kam të rëgu që e kom edhe një tjetër që donë me investu në Kosovë.
Po nuk du të t'i bitë të dytë bashkë edhe të t'i komplikoj punë në ty, se nuk e di sa ke kapacitet për dy pjesë munda me objekte me filluë. Ja, sa për atë punë kapacitet kemë bënë. Sa i përket këti, aty të garantoj unë, tani jam mirë me financa, të regova që i pata pa komplikime e gjonat. Që kjo, po më knasë, më fëndirë shumë, se më stani, jeni varë burri. Si burra kam seve më shponë. Për shdo sen tani të rriju në mrapa aty, më stani një që. Shumë fëndirë. Po, ke ardhë Zvicër tashti për një kotë shkurt edhe... Po, edhe ty ekstra më të vizitu, thash, telefona s'kryin do punë, thash, tako e dhe të flasim, për qysh. Se kom qeft me të futu edhe në biznis edhe në Zvicër, për ndërtimet larta. Gjithë shef, kom punu në Zvicër një kohë, po kohës funit ma shumë Kosovë më koncentru, atje po hecë mirë. Po, një ekipe lena atje një janë këtu, kom qeft me bashkëpunu bashkë. Së është problemë, në qendrën e kam Gjermani, në Zvicër, Kosovë, kur për problemi s'ka. Qështë kështë vesh ofra oferta. Po, vesh më zëmë lëpë, së kur do shqiptara, dhe? Ja, ja, ja. Të unë e shdo gjonë kënë regullë, për atë tjesë më se ke problem. Shke me pinë ka një kafe. Po tjetër, po. Jo një drejkë, du më të ashtë, qështë. E gara, ja. Ke ardhë misafiri. Hajde, hajde. Po të qërim? Po pa qërim? He? Pa e pa qërim. Po! Se kështë të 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 Fjeti. I botit. I rahat. I mirë për mirë. Se një co perem të fritu që. Kua? Kua, da. E, visar, kur kë ke ardhë? Që kë ke ardhë, po ne, hisë këmë shku, o, bëtë të qërim. Une, më thati mu ti e të shpia, më thaj, qëto 2-3 ditë, une, zhjeti. Unë të të pritë jam, une. Po më pas kanë rajtë, ma zhjini jam, më thatën, a shku visori, e unë tash nuk u gutë që të kështë na... Po bre... Po me ta zhjetë njën që që... Po bre, pas të qënë... Kohi e tyje. Ja. Thatë, kush tha, vasi qërim, nuk është me tha, në formë na me mu foli ti, edhe tha që e pe binusën, edhe e shë e qëshetek. Ja, ka dalë, unë s'ku më thonë për ta bi, po jëmë të këshyrë me ta plunë. Po ti më thonë më shkoti, po për kohën mu, unë ta është ka me shku për anena, vasi qërim. Kë, e kur ki me shku? E kur ki me shku, qëto ditë dhëtë me shku, unë. Ani, ja, ja, vasi shis pani, po ti, a shka banë? Me të harë pak një trovë, fjallë a fjallë, njëri rridhë për fjallë, ju për diku tjetër. Po më su gudë për se ti njëri një halë, po të kiva. Po nërman që jam njëri, po nusë për mu, se po ka lupët për ty nusë. Po nusë në kam, po për ty qësh me të bon ratë. Jo, pas që se vishë fjallë, nëse më su për na për juve, ju për më su për neve. Une kom në zanë të aman që i seriosë dhe fjallë a fjallë. A i gare nuk bëhon të sene se unë i kam punë të minje i kam. Edhe pa të shka mi bjen ti mu pare, bi këthen nesër se une mas të jetë kam e shku për Gjermani, e ti mi bjen pare të mu nesër. Paret? Po. Dhe me nusë nuk pa dëmë moa? Jes, po du nusë heq. Jes, po du nusë. Aj se ki më mlypë. Paret, sot i kom bre? Po ti e din sa mi kije. Ti edhe ati shok i tem, u bërë horë dhe me shok, temi e mërë dhe 5.000 euro ati. Po ati nea ju rritë edhe ty. Po, nea. E për të mirën tonë, edhe për të mirën tonë, jem të i fiqiru. Po, tëre, unë si dë nesër ti bi parët. Po, po, ti nesër. Po, në po kam qef me ta gjeti nungë, se për me të bërë ahat tyje, dhe ratë shpija ty një. Ja, shumë farim njerës ti, se unë këm pas shumë respekt dhe kam prapë që i ki vite, se për ndryshe, jo, valas. Valoj, anë visaj, i kam rëndën, pro, nga. Skonsët. Sot është... Po, nesër, nesër që si vokti, pritëm që tu, parët i ki. Okej. Soke, në dy sa hoti. Anin... Në dy e pes. Mas lartë i që tu më ki nesër edhe parët t'i japë. Edhe maj e fjarën, parët mi jepë, po në mashive parët. Vecim, nuk se mu më së më thuj. Ja, nuk se hisë s'ka përbële e gjojnë dikon vete, gjojnë këtë mui, qështë që hajtë bëtë qërim pra. E, nalë bre. Shka nalë? Mas, tu kanë qëllu bre një 50 euro. Shio. Jo, jo, a shkoj në pim kaj kofe të në atin kofe, me jepë se për në shre kushtë. Mas do me thonë sikur ti e ta qes një kofe. Po, unë me ta pagu. Jo, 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 unë në shkoj me pim të kofe bashkë, po, sa të vytës, a thoa? Një 50 euro loj për të kukë, rako me amur rakoshtë se në strukë në kumë lonë. Rote. Jo, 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 ba shirë ti pare ti bje këtu, nuk ka ty. Jo, nisë unë pare ty e të krejtë këtu. Po, thash që ta se me vetës spas në. Jo, jo, po Viti që ki, po shko, nesër këtë tako mi bjen parët i muaj. Allah... Edhe ta në tja 50 euro tja, mi bjen parët i mi, tja më kanë 50 euro tja. Ani... Hajtë, po, pro, hajtë. Se për mbashtërim e dhime dhe na, po, që s'po dojmë. Ki po do vjeti, ki bo. Ta.
O Dezi, o Dezi, o Dezi. O ku je se ti vjen për cielën gjetëm këtu. O Dezi, çish. Hajde, Dezi, Dezi. Ku çish? Çe Dezi, e ke nai hall. Vllovi jam. Tok, në cilë nuk jem për shtytë të lypë. Qëshje, a jemi e mirë. Vete njëre qëshje, a jemi e po prej pak më të të punë. O, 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 katastrofë punë. Mund, o, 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 e kena bon. Fal, ku ja ka dhonë. E ko, fal, ja qënë të fal. Fal, ti. Ja, fal, ti. Ja, fal, fal, fal. Fal, ti. Fal, një burë, asë në plasmo, që do ma prunë. Fal, një më ku ja këmi. Fal, fal, se më të. Fal, një shka problemi. Fal, da zyt. Da zyt. Bo, luket. Me besi kini kina prish punt. Kena do shmë rre. Te, zote, o te azil. Zote na, te, po. Qysh, ma me besi kini më rrë, kjo me besi kini, besi kini shagur. E kena shit, e kena shit, e kena shit. Dhe kena homer, dhe kena homer. Dhe kena homer. Po shka kini si do bur, kalzani. Po shpijet dhe shko puna. Jo, ma shfa shpijet, ma shumë se shpijet. Shka kini bon? Kalza. Jo, pas i bon e një një problem. Kalza, kalza, posh, zote. Që veç te, që më nëshme me mu, fabriken e kena shit. Edhe ja kena lon. Ja kena lënë besnikit, kisha aje ka shqit, aje e morë problemi për mi veti, ka shkuve me Sokollin ka folë, ta shuprish me Sokollin, me Gjonin, këtë problemi shqirë rejo. E, pas e bon, e, pas e bon, shlo, ka shqit. Po mirë, qik një shqit fabriken ta shkuve. A e këni lënë porët besnikit? Po, e në koni ditë mi a që 5.000 euro pas na i morë, që ato i patë. E hollim e tira shkuve vëmë si. O, jo, 5.000, jo, jo, i kem nga gjysën e pare, po. Pasha tok, e pasha qile, tok e qile, e fusha e mole nuk rajna. Në gajnë të foljë njëri. Po li s'ka qa me foljë. Po li s'ka qa me foljë. Po kënë e kërën punën. Po kënë, në do të ka zotë që kënë e kërën punën. Po të e zotë, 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 po të e zotë. Jo besnikët ja pas një punë të i këto shpyrtin e dalë. Qëtë të e hunë? Se valohi besnikët një mirë. Po. Ma djollë matë mirë se besnikët të qilë në ko. Po. Ja pas një të pru, e pas një tratuar, pas një prejnë besë. Po, po. Valohi shëk mirë e kam. Po. Mija mu ma pas bo mu, shak një bo besnikët. Në këshemi. O valohi shëk mirë ke. Ja, në këshemi që të valohi në këshemi. Ja, në këshemi që të valohi në këshemi. Ja, në këshemi që të valohi në Nuk e një vëjtë, unë i këmë thonë që ti që, deja zyllë është burë! Nga se këmë mënu me zhjellën problemi besnikit, bravo! Të të mënuna, qashtë të të mënuna, bravo! Po nuk i prëmë tëj, nëse këni trahtu këni prëjnë besë, edhe me mu këni me posë. Jo, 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 po, valohi, punë me ty si me posë. Nga shabë të thëmë, me ngu deja zyllë, a më rëvesh? Po, hip deja zyllë, hip deja Thuj Dezyl, falimdir. Falimdir, shumë falimdir. O, po Dezyl, o, zotit betro, zotit shpërtirë. Zotit të rujt, zotit të rujt. Ej, se marëm nëj pare, marëm në. Po t'ja, ku po hu t'esh marëm nëj. Ty qa pa qa pa qa pa qa pa qa pa qa. Vazyl, vaj! Shkaj, shkaj, ej, ej, ej. Po e hangrë dhe kësh ke lumina të shkan. Ati t'mushim nga mjelqu besnikun t'mushim e mashtru. Edhe jemi s'na qërë. Një shak i besnikun. Hajde, shkaj, hajde, hajde, hajde. Po shë e shabonëm për qatë kjerë. A ki full në sanë ma... Po e lirë, pun full. Po punë s'kum krye. S'ku mujt me krye se, po më duhet... Mi a tha lek, lejt pare të mi a tha për marrë kjerë. Po, atë ka dhanë kjo pare ma herët? Po, më ka dhanë diçka, më ka dhanë një kopare, po... A i po të në krejt pare të mi a dhanë? Krejt pare, për dhanë, ku ki po ti me ble kjerë, pa po kjerën hiq, edhe ti... Ky me shi, ti me ble 30.000, 40.000 kjerë me ble, pa o këshyri hiq kjerë. Unë 5.000 e kom dhanë, edhe i kom thonë vlavit si ta bi kjerën që 3 muaj ditë nuk ka punë me prumat kjerën, nuk e di shka e jim të i banë. Jo, po më do këtë këtë pak këptu shumë. Këtu është Kosovë, do të mi a tha krejt letë për me morë kjerën. Jo, jo, s'ka Kosovë po Kosovë, po ti shka në bjen paret, ose kjerën, edhe jo ma gasë se sot, se që na fill të roshtë bajnë. Jo, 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 Kjerin o paret i japëm afatë. Po që 4 muaj dit i të prit, po, sot njësër. Sot dhe zatetëm edhe 2 dit edhe o paret o kjerin. A di shka, unë jam mërzit, jam lobë me këto sene të juje. Vetë barët, se të qohë trosh bëja, mërë vesh. Quhë hec e njësër o mas njësër. Jo, jo, kjo kjës po hec hish. Në regull, mire. Po, dysene. Pare ti... A ti të në mire poshë, bro, mire poshë. Sot. Njësër taku. Jo njësër, po sot. Qështë që, okej? Daj, deshta me të vetë me besniku, në ka në i të reja diqka, në i lajmë. Jo, dhe s'ka ku gjohesh, në ka morë në qafë. Po shku ka shqit kompaninë, kajtë pojtë në ka u.
Do qysh heq s'ka ma marmenja që besniku ka mujt me bë këtë zez. Heq bre. Qysh s'ka marmenja? Psa me lash apo do këtë besniku? Po e ka bë valla me ta në dy kom tash. E ka shit ku. Ti ai gore ka bëna? Qysh ai gore babai? Po çu njëri ka fakët mare? Çu njëri ka fakët? Ja na ku jemi kon 3. Kemi bo, kësi punsh, kemi bo dalavere, kemi bo gjashka, pa jemi kon shoke, jemi kon të besushëm dhe njërit jetet e... Jemi kon tri atër, na i kemi bo do dalavere, nuk ti kom të regu ty e me sa jemi se... Thajsha për familje nuk kanë lidhje, jemi... Kemi bo do vjetë tash të dosenë, thajsha... Qëfar dalavere më reje, pse ma ke qitë pra besniku ndaj? Po e ta qita besnikin se është djali mirë, keshë e sanë, po përsi ma bën këtë rakim, nuk e di, na i ka hupë shumë, por në ka hupë. Përsi e shep besniki... Bëllke që ka po, valla, shte mus hisë dhe të më pëllqyjë. Që me ta po, atë ty me ti kam pas lipë, nështë edhe e këshelon, një me i bindë, është? Shoj ma te. Lebre se këtë dalaver është doj, dalaver ja ka ba dikush, kur besniku, përsa një unë e besnikun, që të kote fundit, te e për u kanë djali mirë, seriosisht të kanë. Qysh e ki seriosisht? Seriosisht e ka për tipë. Kada qëngar dolaver mune me ta boti me qitë në prit, po me i mor 4 milion. Nuk mune shti dolaver se ja ka për. Ja, to shlak, shlak i ka për. Kemi fakte. Shpa shlak, shlak i polese vetë ja dalaver zhji. Ti ku ka një mirë e mbron këtë ras besniku në nuk full keq për tos kur s'është prezent. A që ashtu doja ja po ka bëj? Nuk o që ashtu, a di pse nuk o që ashtu. Pse një kompanit 4 milion me shqit për një 200 nuk on regull heq. Me apa artë, unë me mi lype, këm pas shoke, këm respektu për shtalë, i mundu me të anaj shpunën ty me ta, i mundu gjithka minimu, po a i njeri, përsi ma bën këtë rati, nuk e di. Ky, mos më pareqit e të heq burim njerë, se ky burim njerë, sa heq as ky. Heq, heq as pak. Madë, shuj, as i zomës të anaj. 100,000 dalavera dhe tipa. A ti kradjallë më reti mune gjithë të mërë. Po që fa kradjallë, ku ju kom kradjallë? Vish tani! Vish kishe qef me shti spira, kur s'kish qef me ba mirë dishka, a? Seriosisht e kam? Që është mirë? Ja, e nuk shramon, va? Po, është të merë dojtë dishka. Që dojtë për shramon? Jo, dojtë. Jo, stani as i zomë stani. Jo, sen si thash. Tonë këta, di qësh mu kanë bo? Mu kanë bo së këtë do grajnëza, pëdin? Vish me hungër! Nuk është etike mas pa. Ta ne kom prit, vish, edhe besniki me mashit kompanin e 4 milionëve për 1-200 në regull, nuk. Po me sa jem me po... A ka mundësi do... Vish mëse nëzovë shatiku. Nga bredo, a ka mundësi vish një të mirë ma bo. Po kom qef me po besniku në balë për balë, sy në sy, edhe me vetë kush ja ka bo këtë dalë. E ku është? Edhe na jemi ka alipim. Ku është? Qatë mirë mu ka... Mu ka i menja, mu se ka morë na i feme, nuk dollë dikon me gjitha të pare, që pare janë ato, mu i dikon e kanë qurë shtetin. Me vëlla cukë, shkon hon dikon. Shkaj, shkaj, pse shtin spira, po më nështë, do të me bua? Gjitha të pare ka morë na i, ma se s'po mu në me gjithë kërkosh, a i veç pas ka hez dikon. Më zbaj gare, seriëzisht. Ti thon shpirë të gjithë, hajde se fo, hajde. Nuk ka ku përshku, jo, s'ka ku shkon. Pa shra zotë, ma mërmenja, mu menimi jenë tërë, u qysh kësha po vetë, shemë. Nëse ke ba ti qatë punë, që po full vetë shtë, seriëzisht po? Qysh unë me bona punë? Po, ti. Qysh mu irë me bona, unë e ma shemë, baj shokë me mjerë, ja me vekë kusë. Ti mu ka në këtë rast i nimon besnikut, e nuk i ban këtë zezat. Qysh? Le. Vëlla dhe ti bol pesje. Ma pes po qu, hec. Kush me hec? Qu, shkelja. Qu se që të që ma keni prun shpirtin. Qu. Unë me shku shkoj. Qu. Unë me shku shkoj, veç besniku çto që ka bën mu hesa ton pëlqyer. Atë se ti buri më. A mos më shkon neva, seriozisht se ne rrat mi prekë. Veç inshallah, inshallah që ashtu që po mendoj. Qutash! Inshallah më na kthe. Qush kjo jetë? Inshallah më na kthe me tubu se fo. Qu mos më shtimi mi fllish dur tash ti në zymë sot pes. Ka ka normal, më çu thot me nikamën. Po bon vaki dinaj sam. Ku di unë, edhe besnike më burri mirë heq, me shiti kompanit 4 milion vë shokit, me parë me milip si njeri, me më thonë një mëmë, i kom një muni qënë herë, ti e din vetë, ti e din. Po pse ma qëtë që? Pse ma qëtë që? Po ta qita se thash orë atu, ta është të bo burri mirë, për po animi ku pak problema tonë, edhe unë e tonë. Unë me nëzi u dashurova në to, tash s'ka ka ku di mirë. Tash të bo parë dhe ka heq, e shka me i bua, tre, tash, shka me bua une. Unë sa pojnë ja prumëna, sa sendin investova, sa krejt sendet umunova ty me ta në shpunin me ta. Ta na i buna, kotë, për kur kënë heqë, këta viç me mujt me të myt, këta viç së mundën se i vërë të apoj, e ishë më tyne. Zdi, unë e kisha pas qep me pa besnikun... Shë e kur dur se në nëzohë, shë unë e se ki pa mu. Aj, më ka bo që tu më ka po shpjetë. Më sëre e gjyshin. E, su i babit me njerë me të pru. Por gjyshë më rëzit. Ha.
Këdoj, këdoj. Ka bëjnë gjyshi së dursë. Që... Ty njën... Tuki biskota... Tuki... Tuki... Po... E këtu... Edhe ty... Edhe ty... Vjen dhe i posh brapë se në kanash edhe kamionë me së ta mati, këshim që përbojmë e ta. Hajt, bo shkat dush. Hajt, po të qafë. Po jënë tre kamiona. Pa një së kam interesën hisë, bëni shkat dëni më ta. Hajt. Po hajt e a mi pranua, mes mi pranua shkat. Ecë së kam interesën hisë, pranua po shkat dush. Ecë. Po jo pranua i kamiona. O, e, qu, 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 Hajt në shku bosh ka dush vetë. Moj luri që kam i bo anaj te une. Sa tepe kam interesuar mu në kosht. Moj hajt i ka qka thuj sa kore ca i ty të ngan... Ka njerëzit jenë të pri. Shko në shku i vetë a bosh ka dush. Une me në shkrua? Pa po në shku i vetë. Vesh mos më thuj njesër ke bot si qka. Njesë ka thom hajt. Qishto? Shka të doni boni, hajt. Pot në qafën. Vip ju në shku i në mund. Marova ti u bronën ty në shku. Oh, no. Hajde, hajde. Qështë një? Që ki kështu e tjallu? Poj, në unë shumë punë bërë, në unë shumë probleme. Valla, e mërzdi shumë e në. Sen ka munda më më juar rreth. Më kanë mbulu, më kanë qitë kajtë tjetë tjetë tjallu. Tjallu, mësë mërzdi. Mësë mërzdi tjallu e mësë. Pa i ku mos më mërzit bre në sa milionin e kom prumë, është akum hek mi fitu e me sakrifit. Po kalzëm më i nënë, qa u bo? Kalzëm se jam t'ju mërzit edhe unë e ty t'pa ty kështu. Po shka ku më t'kalzu e nënë ty t'i një plake, nuk i din pësa senët qyshe, po ti mos më mërzit e nënë. Unë, ja kom njënë që shtu t'asht edhe nëjtë dhe du me avlion kajtë du me ikë me shku t'iku në lërgë, shumë lërgë, s'du më ardhë më këtu. O, mos së bazat, qysh nënë me ikë me mblonë. Nënë që t'o ku pikëqyë i biloncët e senët, sa milionat jenë kam një argjitin, gjëna i zotë dhe. Jo, më nënë, jo, ku me ikë ti. Nënë, nënë, vëllaj. Ti ekzimi jemi para, djali jemi. Po që ka boju në pati më nënë? Qa ke mërë? Qa dhe baba, kone sasht mërë, qa ke mërë? Une për veti e mërzit shumë, së po di as veç ka më bëmë, kanë mërzit shumë. E di në po. Së më kam e tjetër gjovic me ikë, di kam i avlion krejta dhe... Jo, nëm, jo, me ikë se s'ki kanë e lenë, kanë një nonë. Nonë plakë, jo në plakë e nonë, edhe unë i kom s'munje të mija. Po une nuk po mujë nonë me hekë dertin për ju. E di në unë, e mërzin e juve. Për juve i bona të në këtu punë, u mundova me ja bo të në këtu punë, po te ke fundit kotë. Jo, nuk është katë, nuk është të zotin, nuk o katë. Na shqiptarët ishim, nuk po di që është më ta spjegu e komendu të në ecë, jemi të lidhë pak, jemi të mirë me zveti e sanë, po e mishtë matë majtë i kishen shpip. Nuk është katë, jo, jo, nuk është katë. Na e di mirë që ki bo shumë, shumë së katë ki bo për një. Pa i kom bo për nënë, po që, kërë punë të ashtë jemë. Me sende me pojët mija, me sende të mija, mu mërzit. Kjo ndodhë vish në Kosovë të në Shqiptarëse. O një, në vlaznit, vlaznit e tu. Edhe një mëra një pozit keqe në unë, s'po di as veç ka më bu. Ka qitë malë kajtë. Je lodhë, po shë që je lodhë, edhe po mërzit nga shumë për ty. Edhe nuk po më vetë kur kushe në unë, qështë e ki kryta, qështë je mrena, vish po më shojnë kështu jashtë, a, po delë, po shkojnë mirë, po veshët mirë. Po këtu mrena.
Asta një nuk pyet. E di. Po më së mërzit se bëhet mirë. Po po të mërzitin, po të mërzit puna vetoj nën se sa porja sa sendi, po mërzitëm. Qysh mos më mërzit? Shako me këmi fitu. Pa jo në gjithë mund po thamë ata e në matrije, ma... E di që nuk është arsuetim kjo. Pa nëmë pa dikur po moshka thaj, si edhe matrije. Sa vjeti po ata unë ku dole jashtë? Iri. Flene, rura, re, kesh, mundo, bënë besa të tyllë farë pune. Iri shumë. Bjek të senët, i mura këtë në veti, mundo, s'punë unë se ati du të më qunë shtatë sa ati, du të më konë punë. S'pjau do punën, i rritëm sukur më pakur baba mi rritë vetë, shka mi u bojnë ona jemë. S'kom shka ju bojnë vëllaj mu, mu më kanë prunë, qaq më kanë prunë, me hubë dikon. Me shku shumë lehë dikon, në më smartë, kur mund këtë dhëmë. Folio në me ta. Folio, bo shka dush folio, me ta. Folio, në me ta veç. Që i qina e folio me ta kotë. Dur për i neve. Ja, dur për juve në kamë, du të me e ka dur për vetit, se jo lepë më për juve. S'kom shka bojnë mu. Pusha, pusha pak, së ka lje i lodhën, edhe bohet mirë, djallë. Më së mërzim. Po të lopra pak, dretë. Hajtë.